Teme ditës për sot është siguria ushqimore, a kryet ajo siç duhet nga institucionet përkatëse që kanë për detyrë të zbatojnë edhe ligjen që ja ka ngarkuar pikërisht shteti, por gjithashtu edhe kujdesi që duhet bëjnë qytetarët në marrjen e produkteve që her pas here njoftohen edhe si të rrezikuara pasi mund të jenë të infektuara nga institucioni AKU-s. Kemi në studio zonjën Jeta Deda, e cila do t'na jap shumë shpjegime për interesin që ne kemi. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirë se u gjeta. Mirë se erdhët. Si sot një më parë, keni bërë një njoftim në faqen tuaj, në rrjetin social në Facebook, një njoftim alarmant e temi kështu për gjithë konsumatorët, të cilët mund kishin marrë dhe blerë produktet vudi në tregjet shqiptare. Jemi një javë pas atij njoftimi, masat që morët për sasinë e produkteve të bllokuara dhe ku jemi me situatën sot, çfarë ndodhi me ato produkte? Më duhet në fakt të bëj në fillim një korrigjim. Njoftimi nuk u dha për gjithë produktin, është dhënë vetëm për disa lote të caktuara të disa lloje të produkteve që vijnë nga kjo kompani e prodhimit të salsiçeve. Janë disa lloje prodhimi, pra ata nuk kanë vetëm llojin salsiçe në treg, ata kanë dhe me djathë të shkrirë brenda etj etj, me forma të ndryshme. Sa në produkte, sa lloja janë? Të njoftuara janë 5 lloje produktesh me disa nën lote, pra jo gjithë sasia. Dhe dua ta sqaroj këtë sepse është shumë e rëndësishme për mënyrën se si ne kemi zgjedhur të komunikojmë riskun. Komunikimi i riskut është një nga ato nën pjesë të kapitujve për sigurinë ushqimore gjatë rrugtimit tonë evropian. Kështu që gjatë këtij rrugtimi duhet të mësohemi që në mënyrë të përhershme, në raste kur ka gjetje të tilla, mund të ketë tërheqje dhe thirrje për konsumatorin, mund të ketë tërheqje nga tregu, mund të ketë monitorime. Ne jemi sot, ju that, pothuajse një javë pas njoftimit. Dhe ne në mënyrë të për çdo javshme, mbas kohës që vjen ky njoftim, kur ka raste si ky i till nga Komisioni Evropian, ne kemi edhe detyrimin që në këtë sistem të raportimit të menjëhershëm lidhur me ushqimin dhe ushqimin për kafsh, të njoftojmë edhe masat që kemi marrë. Pra ky nuk është një sistem që ne thjesht bëhemi me dije lidhur me këtë problematik të dalë në tregun evropian në këtë rast. Është një procedurë që ju ndiqni. Është një procedurë që ndiqet, është sasia në bazë të loteve që është ndjekur në bazë të loteve, kemi të bëjmë me një sistem të rregull gjurmëshmërie, pra ka qenë Ecolight tërheqja nga tregu dhe një pjesë e produktit ka qenë edhe nëpër magazinat e importuesit. Është një proces që vazhdon. Ky produkt, çfarë ndodh më pas me produktin? Duhet të flasim jo vetëm për këtë lloj produkti. Do doja ta shtrija këtë, pasi ky përbën një risk të shtuar, kështu që do thotë që monitorimet e Autoritetit Kombëtar të Ushqimit tani më, risku lidhur me këtë produkt, mostrimi dhe analizimi i jo vetëm këtij lloj produkti, por edhe si motrave të veta në treg, qofshin këto prodhim shqiptar apo prodhim i huaj, do të kenë një kontroll të shtuar dhe analizime mostrime të shtuara për të garantuar kështu sigurinë ushqimore. Sa herë ka shpërtime të tilla? Ne kemi patur edhe një rast më parë i lidhur me produktin çokoladë. Zonja Deda, ta bëjmë bashkë bisedim. Po. Pra, ju presni gjithmonë të merrni njoftime qoftë edhe nga strukturat me të cilat ju ndërveproni ato. Jo, nuk kemi në këtë rast, nuk kemi në këtë rast. Nuk kemi në këtë rast. Pra, nuk i paraprini ju problemit për të bërë disa analiza në mënyrë që ta bllokoni ju? Nuk kemi në këtë rast, nuk kemi në këtë rast. Ka dhe raste të tjera ku jemi ne ata që e njoftojmë këtë sistem raportimi. Kemi jo më pak se para disa ditësh ne kemi njoftuar për një produkt me origjinë bimore, të llojit frut, ku kemi njoftuar sistemi me njëherëshëm të raportimit që ky produkt jo vetëm të mos jetë më në territorin e Republikës Shqipërisë dhe të mos hyjë nga pika tona të inspektimit kufitar, por të tërhiqet edhe nga tregjet të tjera europiane dhe jo vetëm. Kush është ai produkt, nëse mund ta themi? Për momentin nuk mund të shprehem për produktin, pasi ka disa protokolle të caktuara për produkt. Rëndësi ka që ai produkt nuk është futur në treg. Keni grupe kontrolli, keni njerëz kapacitete për t'i bërë këto, pra jo duke pritur që të vijë një denoncim, të vijë një email nga Bashkimi Evropian si në rastin konkret. Ky nuk është, ky nuk do të jetë vetëmi email që do vi nga Komisioni Evropian. Do ketë plot të tilla ashtu siç dhe ne çojmë emailet të tilla për Bashkimin Evropian. Ne kemi pas edhe raste të tjera. Ky ishte një rast që përmenda me që i përket ditëve të fundit, por ka patur edhe njoftime të tjera që kanë ndodhur nga Autoriteti Kombëtar i Ushqimit, që ka bër analizime si në pikat e inspektimit kufitar apo në tregun shqiptar dhe ka njoftuar edhe pjesën tjetër të komunitetit evropian, por edhe jo vetëm, edhe shtete tjera ku janë eksportuar këto produkte nga vendi mëm për të tërhequr produkte të tjera nga tregu. Ne kemi 7 laborator zyrtar rajonal të Autoritetit Kombëtar të Ushqimit, të cilët mostrojnë dhe analizojnë
tregues së tillë siç ka qenë për shembull listeria monocytogenes, salmonella, escherichia coli, të tjerë tregues që analizohen në mënyrë të rëndomtë, do thosha, si pas një plani kombëtar që kemi ne për marrjen e mosave. E kontrolloni të gjithë tregun, arrini që ta mbuloni me kontrollet tuaja në mënyrë që ti parandaloni pra marrjen e këtyre produkteve. Ndaj e them që ne kemi një plan kombëtar të marrjes mostrave që ndodh në mënyrë të zgjatur gjithvjetore, që lidhet me kapacitetet tona në në territor që janë drejtorit rajonale, ne jemi 12 drejtori rajonale me specialist të ushqimit. Se dua ta specifikoj këtë, pra janë persona që jo vetëm janë rekrutuar si pas shkollimit, por edhe janë trajnuar, mund të flasim për këtë vit që kemi mbi 20% të stafit të autoritetit kombëtar të ushqimit, flasim deri tani që janë trajnuar se cili më vete lidhur me procedura që ndodhi një loj si që ndodhe në në shtetet të tjera antare të bashkimit Europian, pra jo si ne që, jemi, që e kemi objektivin për të arritur deri aty. Do të thosha përsa i përket kontroleve në teritor nëse kemi kapacitete apo jo, kapacitetet për të kontroluar janë pa tjetër kapacitete që do duhet të shtoheshin nëse ne do duam të shtojmë në rast të risku, si që është ky rast, për shembull, kontrolin. Por do duhet të ndhe kjo, ne kemi ndërtuar një sistem pikëzimi mbi gjithë operatorët e biznesit ushqimor. Çdo operator i biznesit ushqimor ka thënë më thjeshtazi për qytetarin dhe konsumatorin një notë të vendosur lidhur me ç'histori ka patur ai nga inspektime, nga analiza të ndodhura, nga masa administrative të marrë. Këtë notë ja vini ju apo? Kështu që këtë notë e vendos, një metodologji që ne e kemi ndjekur sipas një modeli që na është ofruar dhe që e kemi ndërtuar hapas hapi me autoritetin irlandez kombëtar të ushqimit, që janë ndër më të mirët në Evropë për sigurinë ushqimore. Ata bashkë me autoritetin finlandez implementojnë një program të bashkimit Europian për të na asistuar dhe për të na bërë më të mirë. Pa tjetër gjithçka nuk është ashtu si çdo të donim dhe kemi ende punë për të bërë përpara, por kjo nuk do të thotë që nuk kemi marrë masa dhe nuk kemi një rrugtim të qartë se ku duam të arrijmë. Gjithmonë ka shqetësime, sepse jemi të gjithë familjarë dhe minimalisht mund të shkojmë 3-4 herë në dyqan për të blerë dhe për të marrë produkte në treg, dikush më pak apo dikush më shumë, dhe që shqetësimi gjithmonë qëndron në faktin që a janë të kontrolluar, a janë të siguruara gjithçka që ne konsumojmë, sepse bëhet fjalë për shëndetin e jetën e njerëzit tek e fundit, dhe kur marrim informacionin që kjo ka ndodhur që në gusht, produkti ka qenë në treg në gusht, njoftimi vjen në shtator, ndërkohë që është konsumuar diçka. Të gjithë duhet shqetësohen dhe alarmohen në këtë rast, por që përgjithësia kujtosh që masat nuk merren paraprakisht, por vetëm kur shpërten alarmi, kjo është çështja. Unë e bëra edhe një herë të qartë situatën. Kjo nuk është një situatë që ndodh vetëm në shtetin shqiptar, është një situatë që ndodh kudo. Ndodh në Bashkimin Evropian, ndodh në Shtetet e Bashkuara, ndodh diku tjetër dhe dua të qartësoj edhe këtë. Fakti që autoriteti kombëtar i ushqimit njofton tërheqjen e disa loteve, nuk do të thotë që ato lote janë lote të cilat e kanë pasur këtë ngarkesë. Dakor, po është një mënyrë se si ne monitorojmë tërheqjen e një produkti nga tregu për të parandaluar çdo gjë që mund të ndodhë, çdo rrezik që mund të ndodhë. Kjo nuk do të thotë e ri përsëris këtë. E njëjta gjë ka ndodhur në muajin mars me produktet e çokoladës, ishin disa produkte shumë të njohura që u gjetën me prani salmonele në shtetin në Mbretërinë e Bashkuar. E njëjta gjë ndodhi. Ne tërhoqëm produkt pavarësisht se ai produkt nuk ishte problematika. Është një mënyrë në fakt dhe një lloj ushtrimi që i bën mirë operatorit të biznesit ushqimor, sepse tregon edhe një lloj ndërgjegjësimi. Shumica e këtyre produkteve e kërkon vetë kompania më tërheqjen e produktit nga tregu. Ata mbrojnë konsumatorin, mbrojnë brendin e vet dhe mbrojnë dhe mënyrën se si do rihidhen si në treg. Si ndodhin rastin e kompanisë saj atë vundit apo jo? Ata, sepse e tha dhe vet pronari që ata kanë ndjekur sistemin e tyre të gjurmëshmërisë për të tërhequr produktin nga tregu dhe për të qëndruar në pararoj. E njëjta gjë ka ndodhur me këtë kompani që para përmenda dhe me kompani të tjera më parë. Por, ajo që unë dua të shtoj është, sepse ju thatë që ne jemi të gjithë konsumatorë, që shkojmë atje, çfarë na bën ne të kuptojmë që kemi një siguri ushqimore. Prania e një etikete në gjuhën shqipe që ka të shënuar datën e prodhimit, datën e skadencës, përbërësit, alergenët e të tjera si këto, tregon që ky është një produkt që ka kaluar në përduart e autoritetit kombëtar të ushqimit. Çdo produkt që nuk e ka etiketën në gjuhën shqipe, që nuk ka një kundra etiketë të përkthyer, ai produkt nuk ka kaluar në përsyt
autoritetit kombëtar të ushqimit, duhet denoncuar nëse ju e shihni dhe inspektorët tan nuk e kanë parë ende, dhe nëse vëreni që një inspektor ka mbyllur syt, unë do ju ftoja që të denonconi edhe të na e bëni me dije këtë. Dhe është mënyra se si siguria ushqimore komunikon te konsumatori. Etiketa është mënyra se si komunikohet me konsumatorin dhe është një ndërmarrje edukuese përveç se vetëm siguruese. Zonja Deda, po, nuk është një luftë që bëhet dot vetëm. Dakor, mund t'i drejtojnë te konsumatori. Pra, që do të thot, unë jam e vëmendshme apo diku që është më i ri po ashtu, por kemi edhe moshat e treta që po ti pyesësh, në rastin konkret thonë që nuk e shikoj fare etiketën as datën e skadencës madje, dhe këtë kemi të konfirmuar. Po ky nuk është një justifikim, ky nuk është një justifikim për të mos lexuar etiketën. Këtu do ishim të abuzonim ne me etiketën dhe me padijenia e ligjit nuk është justifikim. Kjo është një deviz juridike shumë e njohur dhe është po aq e vjetër sa njerëzimi. Kështu që etiketa tregon që produkti është i certifikuar. Prandaj e përmenda dhe nevojën për edukim. Nëse nuk ka edukim që ne duhet ta lexojmë etiketën, që duhet që produktin që shkojmë dhe blejmë të jetë i etiketuar, atëherë nuk e garantojmë dot vetëm me autoritetin kombëtar të ushqimit sigurinë ushqimore, sepse nuk mund të kthehemi në delirant që e kanë gjithë situatën në kontrol. Kjo është një luftë që bëhet me ndërgjegjësinë e konsumatorit, me ndërgjegjësinë e operatorit biznesit ushqimor, edhe të medias po ashtu për të mos abuzuar edhe me titujt që nxjerrin në gazeta. E ripërsëris për produktin me që e përmendët më parë. Janë 5 lloje produktesh me lote të caktuara. Nuk është i gjithë produkti. Produkti do vazhdoj të prodhohet, produkti do vazhdoj të importohet. Është shetur sasi tjetër në tregë vutit në rastin konkret, sepse është thënë që kanë ardhur dhe lote të tjera të sasi. Në rastin konkret ne flasim për një produkt dhe një kompani mëm që nuk ka vetëm një stabiliment i cili ka qenë stabilimenti që ka rezultuar me këtë problematik. Ata kanë stabilimente të shtrira në gjithë shtetin italian, dhe në time, mbase kanë edhe në shtetet të tjera. Ata do vazhdojnë të prodhojnë sasi të tjera produkti në atje, po ashtu vijon një vlerësim risku i shtuar për mënyrën se si ata janë duke eksportuar ose po eksportojnë produkte nga stabilimente të caktuara, kërkohet gjithmonë linja e prodhimit. Linja e prodhimit për të gjetur gabimin se ku është dhe për ta risjell atë në treg. Për këtë që mund të hyjë në Shqipëri, ka garanci dhe masa që merren që janë bërë analizat, është i sigurt mund të hidhet në treg dhe qytetarët e shqiptarë ta konsumojnë. Që hyjnë në pikat tona të inspektimit kufitar, nuk vinë si produkte që thjesht futen brenda territor dhe nuk kanë një dokumentacion bashkëngjitur. Ne kemi një garanci nga autoritetet kompetente homologe, të cilat jo vetëm lëshojnë një certifikat veterinare, lëshojnë raport analiza lidhur me këto produkte, lëshojnë garancitë e tyre. Jo më kot janë edhe këto iniciativat rajonale, siç është rasti i Open Balkanit, siç është rasti i vendeve CEFTA, që ne njohim dokumenta të përbashkëta, lehtësojmë procedurat për operatorët e biznesit, por ndërkohë rrisim kontrollin në tregjet tona. Eksperienca tregoi që e kishte dokumentacionin, ishte i sigurt, ishte hedhur në treg. Dhe siç ju shpjegova, lotet që kanë hyrë këtu nuk janë lotet që kanë rezultuar me problematika. E keni këtë siguri që nuk kanë rezultuar me problematika? E kemi këtë siguri dhe këtë siguri duhet ta keni dhe ju përderisa keni Institutin e Shëndetit Publik, ku sot nuk keni raste me këtë lloj problematike. Nëse kjo sasi apo këto lote të vudit nuk kanë qenë me rrezikshmëri apo me problematik, dhe ju pasi e keni bërë këtë verifikim, pse e keni tërhequr nga tregu? Është në momentin që vetë kompania kërkon tërheqjen nga tregu. Në momentin që ne kemi një sistem raportimi tek i cili ne tregojmë se cilat janë masat që janë marrë dhe që ata vendosin një flamur në secilin nga këto 32 shtete të njoftuara që duhet tërhequr produkti nga tregu, duhet njoftuar konsumatori, duhet bllokuar produkti dhe analizuar dhe mbase rihedhur në treg. E bëni edhe ju, por ju thoni që nuk ka prezencë të bakterit listeria në produktet shqiptare. Nuk ka rrezikshmëri sapo ata. Unë nuk po flas për gjithë produktet shqiptare. Jo, të lutem, jo, nuk dua të abuzosh me ato që flas. Nuk thash që nuk ka produkte me këtë mund. Eri themi zonja, të lutem, jo. Të qetësojmë edhe konsumatorin shqiptar. Jo, mënyra se si po e shprehin në fakt është për ta shqetësuar konsumatorin. Sasia e tërhequr nga lotet që kemi përcaktuar. Produktet që janë sot në tregun shqiptar janë produkte të certifikuara dhe që kanë verifikimin e autoritetit kombëtar të ushqimit. Unë nuk po them, e ritheksoj këtë, që nuk ka devijim nga kjo. Po them dhe njëherë, janë produktet që kam përmendur
Autoriteti Kombëtar i Ushqimit me lotet të caktuara, me data skadence të caktuara. Disa prej atyre datave të skadences kanë qenë me datën që shkonte në ditën që ne bëm njoftimin, që në fakt ishin produkte që ishin të kthyera tek vet importuesi për t'u zgjuar. Është konstatuar bakteri në fjalë, Listeria mycogenis, monocytogenis, ja u ripërsërita, që lotet që kanë rezultuar problematike nuk janë lotet që kanë hyrë në territorin e Republikës Shqipërisë. Pavarësisht se nuk është konsumuar... tërhiqet ky produkt nga tregu, kjo është një lloj mase që merret sipas një vlerësimi të riskut ndërkombëtar, sipas ndonjëherë të vetë kërkesës së operatorëve të biznesit për ta tërhequr produktet, ata marrin kohën e tyre për të ribrenduar, për të risiguruar konsumatorin. Kan gjith... Sa është numri inspektimeve që bëni brenda një muaji, zonja Dede, që bën AKU-ja? Se nuk duhet prisni vetëm denoncimet, besoj duhet dini dhe vetëm terren. Jo, patjetër. Ne kemi një plan vjetor me bazë risku, ne kemi një plan programesh që janë ad hoc patjetër kur kemi raste të tilla ku duhet shtuar kontrolli, kur ka gjetje nga analizat laboratorike, kemi gjithashtu edhe sistemin e denoncimeve që për të thënë të drejtën në mbi 30% të rasteve, në mbi kemi çfarë lexojmë Facebook se sërse në një qytetar vjen e denonconte ju. Jo, mbi 30% të rasteve rezultojnë në raste që ne kemi marr masa, unë do thosha që janë mbi 6.500.000 lekë të reja që janë vendosur masa administrative për gjatë sezonit turistik dhe për në bazë të denoncimeve flasim gjithmonë. Janë qindra inspektime të kryera në bazë të denoncimeve, e ripërsërisë njëherë, jo gjithmonë janë denoncime ku ne kemi gjetje. Janë denoncime ndonjëherë edhe për shkak konkurrencës, për shkak të një pakënaqësie në mënyrën e shërbimit, por kjo nuk e shbën autoritetin kombëtar të ushqimit që të ketë një vëmendje të shtuar. E kemi siguruar konsumatorin, përveç se me anonimatin e denoncimit, si në numrin e gjelbër, ashtu edhe në adresën tonë elektronike, e kemi siguruar edhe duke verifikuar që përveç kontroleve që kryen drejtoria rajonale, të rikryhen kontrole nga sektori ynë i hetimit dhe monitorimit për parë edhe veten nëse inspektorët tanë e kanë kryer si ç'duhet punën apo jo në këto raste të evidentuara. Zonja Deda, nuk e di sa është kompetencën tuaj, por keni marrë informacione, ka patur persona të prekur pikërisht nga bakteri sepse ka konsumuar. Ne përmenda pak më parë këtë, e përmenda pak më parë këtë, nëse do të kishit qenë të po? Vëmend që tek ajo që informova mbi Institutin e Shëndetit Publik, ne kemi një komunikim me Institutin e Shëndetit Publik, nuk është vetëm ky sistem raportimi që ne kemi, është edhe sistemi InfoSan ku ne jo vetëm njoftohemi, po edhe raportojmë lidhur me Shëndetin Publik, bashkë me Institutin e Shëndetit Publik. Nga Instituti i Shëndetit Publik, jo më larg se sot është raportuar atje që nuk ka raste të prekjes ose të evidentuara në qendrat shëndetësore të vendit lidhur me këtë lloj ngarkese, po. Është qartë. Ne kishim vënë një titull aty, çfarë han shqiptar, domethënë në kuptimin e sigurisë ushqimore. Ne konsumojmë kos, pim qumësht, ham vez, ham domate dhe shpesh themi që të gjitha e kemi me hormone. Sa të vërteta janë këto, zonja Deda? Ndonjëherë është abuzive, ndonjëherë është edhe rast i vërtet. Unë i mshoj shumë çështjes edukimit, sepse siguria ushqimore, përveç se është një detyrim legjislativ që e ka Autoriteti Kombëtar i Ushqimit, Autoriteti Kombëtar i Mbrojtjes së Bimëve dhe Veterinarisë, e kanë autoritetet të tjera që garantojnë zinxhirin e sigurisë ushqimore, është edhe një çështje edukimit. Një çështje edukimit jo vetëm për konsumatorin që do lexojë etiketën, por një çështje edukimit edhe për fermerin, i cili priret të përdorë produkte që nuk janë të garantuara nga farmacitë bujësore, nga produkte të mbrojtjes së bimëve, për shembull, pesticide dhe fungicide që janë të lejuara apo jo në territorin e Republikës së Shqipërisë. Ne kemi kryer disa kontrole, një pjesë të tyre kemi patur gjetje, të cilat i kemi referuar përgjatë sezonit të verës në organet ligjzbatuese, janë ndjekje nga prokurorit e rrethëve për shkak të gjetjes së produkteve të mbrojtjes bimëve që nuk janë të lejuara të hyjnë në territorin e Republikës së Shqipërisë. Nuk e kemi lënë me kaq, sepse kjo kërkon një ndjekje të zinxhirit. Ajo farmaci mund të ketë furnizuar fermer aty pranë, kështu që kemi bërë një komunikim me drejtoritë e bujqësisë dhe drejtoritë rajonale të autoritetit kombëtar të mbrojtjes bimëve dhe veterinarisë për të informuar edhe vetë fermerët. Mbetet
E theksoj këtë një çështje e edukimit të fermerëve. Duhet të përdorin vetëm produkte të mbrojtjes së bimëve që janë të lejuara, që kanë një etiketë në gjuhën shqipe, që janë brenda listës zyrtare. Patjetër që ka farmaci bujësore që abuzojnë, tregu vjen gjithmonë më shumë duke u formalizuar sa i përket farmacive bujësore, duhet të ndë kjo. Ne po gjejmë mënyra të reja bashkë me Ministrinë e Turizmit dhe Mjedisit dhe Ministrinë e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural për mënyrën e asgjësimit të këtyre produkteve për mbrojtje bimëve, për të mos rrezikuar tokat tona, për të mos rrezikuar qytetarët. Sot, në këtë ditë që flasim, i garantoni ju gjithë qytetarët që në dyqane, në tregje, në supermarkete, në markete, në vendet ku ata blejnë, ka produkte të certifikuara, janë të gjitha të garantuara, sipas të gjitha standardeve. Dakor, jemi në fund dhe do doja edhe një. Jo, e përmenda edhe më parë që do ishte utopike që të thoshin këtë. Mesazhi im është shumë i rëndësishëm në fakt dhe dua t'i ndalem asaj që thoni ju dhe asaj që përmendi edhe Nertili më parë në pyetjen e tij. I duhet bërë qartë të gjithë konsumatorëve shqiptar të konsumojnë produkte që kanë një etiketë në gjuhën shqipe, jo produkte që shiten në kushte rrugë. Është shumë e rëndësishme për të thënë kjo. Ai është i kontrolluar. Ai është produkt i kontrolluar. Është e vërtetë që jemi të joshur nga dëshira për të pasur produktin direkt nga fermeri, por duhet që edhe fermeri të jetë nën zinxhirin e kontrollit. Kështu që duhet jemi ne të parët që e ndalojmë blerjen e këtyre produkteve. Ne nuk e dim nësa i produkt ka një certifikat veterinare, ka patur një veteriner zyrtar që ka kontrolluar kafshën që ka prodhuar qumshin, djathin, gjalpin e tjere tjere që mund të shitet në kushte rrugë që është një gjë e papranueshme për sigurinë ushqimore. Atje nuk shkoni dot ju apo duhet gjithmonë që ta bëj fermeri këtë gjë që të vi tek ju? Jo, me etiketë, me gjitha, me kontrole. Pra, dhe e bëni këtë? E bën veterineri zyrtar i autoritetit që përmenda kombëtar të veterinarisë, janë veterinerë të shtrirë në gjithë Shqipërinë ata. Po ashtu do thosha për sa i përket kontrolleve të këtyre produkteve që shiten në kushte rruge, ne e kemi hequr pak atë velin e paprekshmërisë operatorëve që nuk kanë një NIP të regjistruar, siç zakonisht edhe rëndom thonë që nuk është përgjegjësia e autoritetit kombëtar të ushqimit, garantimi i sigurisë ushqimore përgjegjësi e gjithëve, kështu që nuk e kemi mbyllur syt para kësaj, jemi në bashkëpunim me Bashkitë e Republikës së Shqipërisë si trup mbështetëse, por edhe jo vetëm me Bashkitë, edhe me trupat e policive vendore për të ndjekur këtë rast. Nuk është çështja për të goditur fermerin edhe për të mos e lejuar. Është vetëm çështja për ta rregulluar dhe për ta standardizuar produktin që shkon në tryezën e konsumatorit. Faleminderit Deda. Faleminderit ju. Bisedën sepse kemi një dalje tashmë nga kryeministria të zotit Rama, e ndjekim?